Kandidati i Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka zhvilluar një takim me biznesin dhe banorët të fshatit Vadardh të zonës së Sukthit. Dako ka deklaruar para banorëve të zonës se shumë shpejt, në muajin janar shkurt të vitit të ardhshëm, nis puna për rikonstruksionin e rrugës së re nga autostrada deri në Bregdet, ndërsa shtoi se të gjitha rrugët dytësore dhe midis lagjeve të Sukthit do të rikonstruktohen. Dako ka deklaruar para banorëve të Vadardhës se do të aplikohet më një herë ulja e taksës së pasurisë për biznesin në masën 30% dhe po 30% do të ulet edhe taksa vendore për popullatën. Për gjithë bizneset punuese industriale, 30% e taksës pasurisë do të reduktojmë. Kemi thënë kush investon 1 milion euro në një bujësi do të ketë taksa zero për 3 vjet nga bashkia. Të kush bëhe një sarkazm ta që është kjo 1 milion euro këtu njerëzit në zë investojnë 5.000 euro, 10.000 euro. Problemi është që për 5.000 euro për një investim normal të çdo njeriut, keni marrë vetë këtë përsi për këtë iniciativë dhe keni zhvilluar. Sot problemi është çfarë i jep shteti juve. Kush është ajo pan, ai model që ju mban dhe ju jep mundësi për të hapur biznese të reja. Dhe kur flasim për biznese të mëdha, do të thotë më shumë vende pune, më pak varfëri.